Një fëmijë 18 muaj është dhunuar fizikisht në një qerdhe private në lagjë numër 8 në zonën e njohur si Çezma e Ferrës në Durres. Ka qenë nëna e vajzës e cila ka bërë denoncimin në polici. Emitura jeton me nënën dhe gjyshen në kushte të vështira ekonomike. Ndërkohë gjyshja tregon se vogëlushja kishte shenja në fyt dhe në shpinë. Nuk e dim kush na e rroi vajzën, vajza erdhi e rrahon. Ishte goditë në faqe, në fyt e ka vënë kurriza lagishtat. Ja ku është u bënë vajza. Çe vajza? Po e kemë në natë. Çe vajza shenja? Çe të shtunin? O të shohat të kjo edukatorja që kena në lagje. Po dy ditë kishim që kishim qunë. Edhe banorët e pallatit shprehen se kanë mbetur të shokuar nga dhuna. Dyra këto më fushme me gjithi, edhe qa me pak, edhe nuk me të frima i në të gjë tjetë. Po më se këto më jakon është të jo. Me të përnën në to, rrinë me qera që këtë, më halë tine, pun tine, pa gjë më tep. Si pas ekspertizës mjeko-ligjore, rezultoi se 3 vjeçarja ishte dhunuar fizikisht, ndërsa pronari qerdhes, 61 vjeçar, është proceduar penalisht nga policia.